rikthehemi sërish në studio me ju për të folur për një temë në fakt, cila është mjaft interesante, drek falas për të mbrojtur mjedisin. Kryesisht ky vendim është marrë në Danimark, por ne do ta diskutojmë nëse vlen dhe në Shqipëri kjo, pra në thonjza duhet ta kopjojmë në Danimarkën për ta bërë një gjë të tillë. Nëse ja vlen këtyre aspekteve të mira, pse jo? Do të thonë mund të ishte një kopjim në thonjza siç e theve ti Kris, i vlefshëm. Po. Për rastin tonë sepse janë huazime modele shumë të mira për ne. Po, ma di gjithashtu vizitorit në Kopenhagen që angazhohen aktivitete si mbledhja mbeturinave ose udhëtimet me transport publik, mund të shpërblehen me ushqim falas, aktivitete kulturore dhe turne si pjesë e një iniciative të re. Turistët do të përfitojnë falas, aksesin në disa nga mrekullitë e Kopenhagës. Kjo përfshin turne falas në muze me udhë rrëfyes, madje edhe një dreg vegetariane me produktet lokale, tha një në një deklarat autoriteti turizmit të kryeqytetit danez. Pra ajo ishte një drek për ty. Po. Kam përshtypjen. Drek vegetariane. Që nuk kryse preferon shumë dhe mishin, do ishin drek për ty. Pra shkon Danimark, merrem ato pastrimet e duhura, përfito dhe një drek edhe vizitë nëpër muze. Duhet të ndërgjegjsohemi fillimisht për të mbrojtur mjedisin, jo vetëm të ketë marrë diçka në këmbim, po ta bëjmë me dëshirë të plotë, me vullnet. Absolutisht. Sepse deri diku duke arritur edhe në këtë pikë për të ndërgjegjsuar njerëzit, për të shtyrë pak, për të stimuluar që duke përfituar diçka, ata duhet të mbrojnë mjedisin. Deri diku edhe kjo gjë nuk më pëlqen shumë, por gjithsesi ne kemi ftuar ekspertët për të folur për këtë temë sot. Kemi ftuar mentor Kikia gazetar, mentor mëngjesi. Mëngjesi. Kemi dhe Abdulla Dikun, ekspert i çështjeve mjedisore. Faleminderit që jeni me ne. Gjithë faleminderit. Turistët do të shpërblehen me ushqim, thuhet, me aktivitete falas nëse marrin pjesë në aktivitete miqësore me mjedisin gjatë vizitës në Kopenhagen. Dhe duhet të themi, a është kjo një zgjidhje e duhur për Danimarkën? E nisim me zotën Kekia duke qenë se është edhe më pranë fushës së gazetarisë. Po. Këto janë metoda apo gjetje në një farë mënyre sensibilizuese për të nxitur njerëzit. Danezët besoj si shoqëri nuk kanë nevojë për ushqim falas për ta mbajtur pastër vendin e tyre, sepse e kanë tejkaluar këtë periudhë të historisë kur hidhnin çfarë nuk u hynte më në punë në rrugë, po bëhet fjalë për turistët e cilët vinë nga vende të ndryshme, formime të ndryshme kulturore, shoqëri të ndryshme dhe ku përgjithsisht turistët janë prodhues ndot mbetjesh. Në çdo vend të botës, nga çdo vend ku vin, dhe me sa duket të gjendet përballim problemi të tillë, mes apeleve të ndryshme besoj, është propozuar edhe një gjë e tillë si një lloj mënyre edhe sensibilizimi edhe motivimi për t'i bërë njerëzit më të përgjegjshëm. Padyshim që nuk është një zgjidhje për të mbajtur pastër mjedisët, por gjithsesi e shikoj më shumë si një propozim, le të themi, PR-i apo forme sensibilizimi. Pastaj nëse do tentonim të aplikonim ne këtu, zbesoj se do na dilë të ushqimi, kështu që. Po. Nuk e di nëse mendon edhe një ditë gjë zoti diku apo? Njëtën mendim ndaj edhe unë, s'pari nuk shkon, them unë, që shpinë të ndë të pastrojnë miqt, e para. Së dyti, në Danimark apo vendet e Europës Veriore, po kryesisht vendet nordike, janë vendet që kanë standardin më të lartë mjedisor, krahasuar me gjithë vendet tjera të botës. Që do thotë nuk janë danezët ato që ndosin, por janë vizitorë dhe në një farë mënyre është një mënyrë për të angazhuar apo për të ftuar, si thuash, turistët që të pastrojnë ato që lënë ato pas. Sigurisht në Shqipëri kjo nuk vlen as pak. Është e pamundur. Për sa kohë që standardi i vizitorëve që vinë në Shqipëri është shumë e lartë sa ne nga pikpamja mjedisore, pra vinë njerëz nga bota, edhe nga Afrika apo nga Azia, të cilët kanë standarde mjedisore më të mira se ne. Pra nuk janë ato që ndosin në rastin e Shqipërisë, jemi vetë ne. Kështu që në rast se kjo do të aplikohet në Shqipëri, kjo do të na bëjë akoma më ndotës, akoma më dëmbela, akoma më të pavëmendshëm ndaj mjedisit, kështu që do të ishte si thua vetvrasje. Por neve vëmre, nuk e di, populli thot shpesh si është vendi bëhet ku vendi, po vëmre të pak të në parë disa vitesh ku zhvillua dhe një finale europiane sa i përket konferencë ligës pikërisht në Shqipëri, ku të fuzërit, bënin shumë betje, njëjtë si që nuk e bënë në vendet e tyre. Pra, duke parë një Shqipëri të ndotur dhe ata
vepronin njëjt, apo ka të bëjë dhe me ndërgjësimin dhe pjesë të kulturës të tyre, duke qenë se po flasim dhe për huligan? Tifozërit, përgjithsisht, nuk bëjnë pjesë ke pjesa më e kulturuar e shoqërisë. Tifoz mund tjetë edhe një njëri me titull akademike, po flasë për tifozërit në kuptimin e turmës, që që në çdo vend, ata janë prodhues ndotjesh. Njerëzit që mblidhen për koncerte, pasi përfundon koncerti, ne shikojmë se çfarë lën pasi kanë marrë aty me vete pije të ndryshme, ambalazhe, ushqimesh. I shikojmë në festa fetare, pati një falje në bulevard para pak javësh këtu në Tiranë dhe pas largimit të njerëzve u pasë lanë gjithë copat e letrës, gazeta e plasmas që kishin marrë me vete. Kështu që turmat prodhojnë ndotje. Ajo që duhet konsideruar së pari këtu është krijimi i standardit qytetar në raport me mjedisin, ajo që lidhet me përditshmërinë, ajo që ka të bëjë me edukatën e personit, e individit. Normalisht nuk ka në asnjë shoqëri 100% njerëz të kulturuar, të edukuar, ndaj edhe shoqërit janë heterogjene, por ka një majorancë e cila ndërthurur me ligjet e rrepta të shtetit, me rregullat e rrepta të shoqërisë, sepse çdo gjë është e shkruar, çdo gjë duhet konsiderohet krim që të mos bëhet, krijojnë atë që quhet standardi i përgjithshëm. Gjë që në mënyrë absolute këtu mungon, Abdullah ka shumë të drejtë kur thotë, përgjithsisht ata që vinë janë një nivel më lartë, sepse jemi ne të parët si vendas që nuk respektojmë këto marrëdhënie me mjedisin. Pastaj të huajt, turisti është i prirur ndoshta edhe për faktin se thotë po vi, po paguaj, po bëj, edhe është cik më çlirët, sepse turisti është si ai ushtari që ka ikur me leje, dhe është dihet pa përgjithshmëria ti në thojza mungesa e detyrimit për të respektuar ca rregulla e kështu me radhë. Megjithatë, thash, është e detyrueshme së pari për ne si shoqëri që të vendosim ca marrëdhënie, por shoqërit nuk mund të vetë edukohen dhe vetë normohen në mënyrën e jetesës në raport me mjedisin, pa ecur paralelisht me shtetin, jo thjesht me ligjet, sepse në Shqipëri ligjet i kemi perfekte, se i kemi kopjuar gjithë nga këto Gjermani, Suedi, Holland, por me zbatushmërin e tyre për të prodhuar një paralele qytetar të edukuar, shtet, ligj zbatues, dhe rezultati është një shoqëri më edukuar, më qytetëruar dhe një mjedis më i pastër. Nuk e di, zot Iku, si mendoni se do të pritet në Shqipëri nëse do merrej një vendim i tillë? Mendoni se dhe qytetarët do ndërgjegjësoheshin? Do pak? Absolutisht jo. Pra ne edhe mentori, edhe unë kam marr pjesë në aksione për pastrimin e Shqipërisë, për shembull, aksione vullnetare. Dhe na ka ndodhur 2-3 raste ku njerëzit të lokalin ngjitur ku kemi pastruar, kanë hedhur mbeturina duke thënë se vini mbledhin prapë këta. Pra, një aksion, sigurisht aksionet vullnetare për grumëllimin e mbetjeve nuk janë zgjidhje, por janë më shumë sensibilizuese, por më njëherë është krijuar kjo ideja që i hedhin mbeturinat kudo se vini grumullojnë ata. Edhe në këtë rast, këtë do të jetë akoma më keq. Pra, i hedhin mbeturinat sepse vini grumullojnë turistët. Nëse ne vetë nuk kemi kohezion qytetar për të vlerësuar mjedisin, për të vlerësuar atë që është në esencë të gjithçka është zhvillimi i qëndrueshëm, atëherë kemi humbur gjithçka nga kjo vlerë turistike që ka vendi. Sigurisht që Shqipëria promovohet nga jugu në veri, nga lindja në Perëndim, flitet për miliona turistë që kanë ardhur, ndërkohë që infrastruktura e menaxhimit mbetjeve është po ajo. Pra mbetjet nuk menaxhohen as pak në të shumtën rasteve. Shihen situata paradoksale ku mbetjet organike shkojnë nga fshati e hidhen në vend grumullimet e qyteteve, duke ngarkuar edhe në volum edhe në kosto shumë, gjë që është anormale, kur që do bëhet një vend akoma me pist nga që jemi. Nuk do kemi me identitetin kombëtar Shqiponjës, po të mbetjeve. Siç shpesher etiketohemi, mbetjet tona ju dini që kanë pluskuar deri në Itali, në Bregdetin Kroat,
malazez dhe grek, po e po. Kështu që do vim duke u zhvendosur nga një vend i pazbuluar, etj. Etj. Kemi filluar të etiketohemi dal nga dal, si vend i pisët, si vend i ndotur, sepse sa më shumë turist vin, më shumë konsum, më shumë mbeti gjenerohet, ndërkohë që infrastruktura, ndërgjegjësimi qytetar, mbetet nivele minimale. Për fatin e keq, si për situatën e zjarrëve në pyje, si për situatën e mjedisit në përgjithësi, apo të mbetjen veçati, ne nuk kemi fushata sensibilizuese. Që do të thotë, gjenerata e re nuk ja ka idenë kësaj pune, ne shohim rëndom rrugëve të Tiranës apo kudo ku udhtojmë, makina luksoze që fluturojnë shishet kantritare, paketat, cigaret e tjera. Kështu që nëse kjo gjë nuk nis me edukimin, nëse nuk bëhet si thuash duhet të për çdo person që jeton në Shqipëri, atëherë ne kemi fituar gjë. Edhe e vetmja zgjidhje mund të jetë e përkohshme nëse ftojmë krejt popullin kinez të vitë pastroj Shqipërinë nga jugu në veri dhe nga linja në perëndim dhe pastaj të bëjmë një reformatim të rrugëve shqiptarëve që të vlerësojnë mjedisin. Ndryshe me vizitor nuk do të ja dalim dot kurrë. Qartë. Zgjekia ju po gjithatë jo do isha kurioz ta shikoja në formën e një eksperimenti social nëse realisht do kishte një gatishmëri për të eksperimentuar një përvojë të tillë, për të thënë njerëzve që nëse do pastroni mjedisin, do përfitoni një lehtësi diku për të hipur në autobus, apo tek e fundit për të ngrënë një vakt falas. E them këtë sepse nga eksperienca ime, 16 vite me vullnetarët që gjatë sezonit e pranverës punojmë për pastrimin e ambjenteve ose më saktë zonave turistike. Kam patur raste kur kam ftuar e bëra edhe në formën e një eksperimente këtë një grup adoleshentësh. U thash që a do bashkoheni me ne për të ardhur për të punuar një fundjavë dhe njëri prej tyre me seriozitetin maksimal tha të viun të pastroj tha po më panat atë shpis, tha, ma morën shpirtin. Dhe e kishte shumë seriozisht. Më thënë, imaginoje që falëndjesie kishte një mësishtë më shumë se 15 vjeç, por besoja, apo prisja të kishte një tjetër qasje, të thoshte, pse vërtet, po, sa mirë, po, pa tjetër, ja, du i thënë të këtyre shokve, të vinë dhe këta. Ideja që po e panë të atë shpis, se kjo po pastronë të plera, pëse qa jam, më thëtë mbletë plera. Kështu që, edhe nëse do të nisë që tek familja. Pa dyshim. Familja është shkolla e parë, familja është qeveria e parë, shteti i parë, gjithë aty fillojnë. Ideja është që nëse i thua njerëzve që kush pastron mbetjet do të hipi falës në autobus, unë besoj që ai edhe lekët e bukës të ketë në xhep për familjen, do i nxjerrit të paguajë autobusin vendon të mos fyhet që unë të ulem të mbledh mbeturinë, pse çaj jam unë? Dhe palja pasaj ti ofrosh gjërat e tjera. Për muzeume, për gjërë nga këto e para, asë nuk kemi muzeume, për edhe po ti kishim të hapura sërish, besoj në këmbim të këtyre punve, do t'ishin të pakt njerës që do t'a bënin. Pasi, në fund, a i që e ka këtë loj edukate, këtë loj norme, e bën këte pa që nevoja që ti ofroshti biletën falas të autobuzit apo hyrën falas në muze. E me gjitha të të thash, mirë do ishte që të prodhoheshin të tilla nisma edhe për ta testuar shoqërinë, por edhe për ta shkundur, që për ta vënë lëvizje, nuk ka rëndësi se sa zgjidhje prodhon. Se në herë edhe ky pasiviteti dhe kjo që ndryshmëria në atë zhulin e përhershëm duke se kur na kthen në një lloj normaliteti na mëson të gjithëve unë, Abdullahi dhe ca të tjerë si puna jon që na është bërë norm që do i përkushtojmë mjedisit, ca të tjerë që është bërë norm që s'duan t'ja din fare, cave që është bërë norm që të hedhin plerat edhe po që në kazanit të hedhin trotuare kështu me radhë, kështu që ndërmarja nismave pa dyshim që është një gjë mirë qoftë edhe për ta vënë lëvizje shoqërisë. Qartë. Ne jemi në sezonin turistik veror, kemi shumë turist, flitet që kanë ardhur shumë turist të huaj dhe janë turist vendas për të huaj që janë nëpër plazhe. A janë të pastra vijat tona bregdetare në këtë periudhë? Jemi ndërgjegjësuar në këtë aspekt? Ajo fjala e vjetër ka qenë që shëdhën detë gjën krip, në fakt ka ndryshuar disi, do të thënë shëdhën majt korabit apo majt të zërcës, në fakt e gjën bregdet. Mjafton shkojmë shohim grykderdhjen e shkumbinit
të semanit, të ishmit, të erzenit, ku prashësia mbetjeve është ndoshta 10 metra. Pra duhet gërmosh 10 metra që të gjesh një shtresë rrë pa mbeturina. Kuptohet që pjesërisht ato si tu është vje bregëtarë ku ka shumë resorte, shumë hotele, është e pastër, po është e pastër për momentin. Pra po të bi një shirë rëmbyrë tani, besoj keni parë ato kronikat në liqenin e Komanit, ku është vështirë ndonjëherë të shohësh ujin për shkak të mbetjeve masive plastike që pluskojnë sipërfaqen e ujit. Kështu që shiu ne i nxjerrt palarat e mbetjeve. Sigurisht tani nuk ka shi, është sezon i thatë, por një shi do të bëjë që të gjitha plazhet tona ndoten masivisht dhe jo tonat pastaj. Thash para ca vitesh është bërë problemi madh në Kroaci dhe në Itali sepse këto shishet plastike marrin dhe etiketën me veten nga prodhohen e kështu që spionojnë veten, si thua. Dhe për momentin i kemi të pastër. Ajo që duhet të them është që këto plazhet nuk pastrohen dot me aksione. Pra, nëse ne nuk zgjidhim, nuk merremi me shkakun, të merresh me pasojat është në shumë kosto. Nëse nuk fillon, si thua, përmirësimi i menaxhimit të mbetjeve që në majt malit, që tek ato bujtinat, apo hotelet, apo familjet më thella në zonat rurale, nuk kemi zgjidhur asgjë. Thuhet që do shkoj një anije të pastroj Komanin, po nuk është zgjidhje. Ajo është super. Kemi parë që ka shkuar. Po sigurisht, po nuk ja del dot, sepse sa herë të bjerë shi, ai Komani një lloj do mbushet, sepse çdo prrua, çdo prozë, çdo cep shtëpie, si cep oborri, kudo mbetjet aty janë. Pra, sa më shumë intensiteti i rreshjeve, aq më shumë mbetje do vinë. Dhe ne do të na duhen dekada që të pastrohemi. Për fatin e keq, nuk e kemi filluar ta bëjmë këtë gjë. Pra, secili vazhdon të pastrojë atë oborrin aty përpara nga vinë njerëzit, po të kalosh mbas shtëpie, është pirgu i mbetjeve aty që pret atë shiun e radhës për t'i marrë, për t'i hedhur në prrua. Nuk kemi praktikisht asnjë lum të pastër në kuptimin e mirëfill të fjalës. Lumi i gashit që është ndropoj, lumi më i egër, më natyral që kemi, janë gjitha të stane bujtina në pjesën e sipërme që e kanë gjatë gjithë ujt mbeturina me shumicë. Pra nuk është zgjidhje e madhe kjo. Qartë. Zotë Diku, zotë të Kikia, faleminderit shumë që ishte me ne në mëngjes. Faleminderit ju. Mirë pra, dashurmish, ne kemi mbritur në fund të programit për ditën e sotme, por do ta mbyllim me intervistën që kemi realizuar në Lezhë, kryesisht për turizme, me kryebashkiakun Pierin Dreu. E ndjekim dhe rishihemi nesër. Deri atëherë, mirupafshim. Mirupafshim.